Së është i vërteti. A i ka vdekë qysh moti. Fakti real është edhe deklarata e fundit e mbesës e ti, Natalie Biden, se Joe Biden ka vdekë moti dhe binjaku i ti është duke e zëvendësuar veprën e edhe aktet e veprimit të ti, edhe pse duke se edhe ai nuk është me shëndet mirë, ka dimentia dhe Alzheimer, ka harres, nuk ka orientim se ka shkon, shpesh herë edhe rrëzohet në shkollë, ju fol për dore fantazmave pa qenë prezent, askush, i gabon hyrjet edhe daljet e rrugë, protokollin shtetror në Poloni e gaboj tërsisht, dol nga tepiu i kuq krejt. Pra, nuk është i duhuri dhe nuk është reali. Prandaj edhe përkundër kësaj, edhe nuk është përfaqësuesi i SBA-ve, po është përfaqësuesi i korporatës United States, sepse Amerika, sot Amerika i ka dy Amerika në kushtetutën e saj. Kemi United States of America, është shteti Amerikan, dhe United States Corporation, që është e inkorporuar në ligjin Amerikan, në ligjin 3001, kapitulli 28, ligji numër 15, paragrafi A, thot United States, it's a corporation. SBA-t, shtetet e bashkuara, janë një korporat. Jo globalistët të cilët kanë diku në manipulimin e zgjedhjeve përmes makinave të numrimit të votave, sepse votat në Amerikë kryesisht bën përmes numrimit elektronik, dhe ato makina janë të prodhuara nga një kompani kanadeze me fonde të Sorosit. Sorosi i ka financu ato, Dominion. Kompania Dominion është prodhuse e atyre makinave, derisa në zgjedhjet e 2020-s, projekti, programi i kontrolit përmes rrjetit të internetit, programi Dongla është prodhuar në Beograd në Serbi. Nga një kompani, Dominion, seli e Dominionit kanadez. Pra, serbët e kanë prodhu atë software për manipulimin e votave të zgjedhjeve 2020.